tani flasim pak për këta njerëzit që e duan vëmendjen tënde me zor, qoftë edhe në terren. Qa, si ndihesh kur hecën rrugve, si ndihesh kur shkon të makina, a ke patur probleme që të kanë kapur njerëzit në rrugë, mu të kenë thëndo një fjalë, ne kemi një informacion të vogël që ndërkohë që pati një ngjarje të keqe televizioni Top Channel, ti në atë kohë gjithashtu vetë ke qenë në presion, sepse ke patur, me thonë, për një farë kohë, ke gjenë shpesh makinën e gërvishtur, të vjedhin pasqyr. Po, makina është bërë copë, ndjekje, ndalesa në rrugë, te supermarketi, në dyqane, në punë, kudo që shkoj, është shumë e vështirë, jam pothuajse izoluar. E para punës sepse nuk ke dëshirë të komentosh çdo ngjarje, çdo dinamik që ndodh në një emision televiziv, sa ajo është një emision, është një punë. Dhe ti e di shumë mirë që për ne që punojmë në televizion, emisionet televizive janë punë. Po, kanë rëndësi, sigurisht që ti do japësh nga vetja aty, por është një punë, do fillojë dhe do mbarojë dhe ti nuk jeton çdo moment të ditës tënde me atë punë, se ne bëjmë edhe shumë emisione të tjera. Unë punoj në Tring, nuk e di nëse mund ta them, atje bëj emisione të tjera, kështu që gjatë gjithë kohës jam e angazhuar dhe me emisionet e tjera të cilat i xhiroj vet, nuk mund të jem e fokusuar vetëm në një emision. Dhe kështu që për mua ka filluar të bëhet e lodhshme dhe e bezdisshme para punës, sepse unë jam opinioniste, pra unë jap një opinion, nuk jap të nuk gdhën të vërteta në gur, nuk është unë gjilli imaj, unë jap një opinion në bazë të dinamikave që ndodhin aty. Pra unë nuk gjykoj askënd, asnjë nga banorët, se unë nuk jam askushit të gjykoj askënd. Unë jap një opinion mbi dinamikat dhe ngjarjet që ndodhin aty. Por fjalët e mia deformohen shpesh dhe kështu që të evitoj deformimin e fjalëve, mundohem që të flas sa më pak dhe të bëj sa më pak komente. Dhe ka filluar të bëhet shumë e lodhshme kur çdo kush të ndal në rrugë për të thënë mendimin e vet, sepse mendimi jon vlen përsa kohë ne e kemi të argumentuar. Dhe mua nuk më duket normale që të ndalësh një të panjohur në rrugë dhe ti thua që unë për këtë gjë e mendoj kështu, sa unë nuk ndal asnjëri në rrugë për t'i folur për vrimën e ozonit, ose sa më intereson mua që ligji shqiptar të largoj moshën minimale dhe mos ta bëj më 14 vjeç, por ta bëj 16 vjeç. Unë nuk i ndal njerëzit në rrugë për t'i treguar atyre për pasionet e mia, apo për çfarë mendoj unë. Nuk e bëj as në rrjetet sociale, nuk e bëj as në rrugë, sepse kjo quhet edukat minimale qytetare. Pra, ti të vësh një kufi edhe të emocionit tënd, edhe të përjetimit tënd, edhe të deklaratave të tua. Nuk pra mund të bëjmë duhet përmbajmë. Sigurisht që duhet të përmbajmë. Ne nuk jetojmë në xhungël, ne jetojmë në shoqëri demokratike, duam të bëjmë një shoqëri demokratike dhe në shoqëri demokratike ka disa kufi, ka disa rregulla të mbarvajtjes shoqërore dhe një nga këto rregulla thotë që ti të njohurin nuk mund ta ndalësh dhe t'ia shkulësh krahun në rrugë, sepse ti do të ndash me të mendimet e tua. Pra, duhet jem dakord edhe unë për këtë bisedë që ne të dy bashkë duhet të dakordohemi qoftë edhe për një bisedë. Ky quhet respekt. Ma nuk më duket respekt të më ndalësh në rrugë me dhunë edhe të më deklarosh se çfarë mendon ti. Sepse justifikimi është që unë të ndal aty dhe unë po të respektoj. Do të ndalin në rrugë dhe të japin mendimin e tyre. Po, dhe ky është respekt. Mua kjo nuk më duket respekt, përkundra, zis është fare respekt.